Mirë se keni ardhur në aktivitetin e trajnimin e sotëm që zhvillohet në kuadër të European Social Survey, që është një projekt dyvjeçar që zhvillohet në çdo vend europian, që është një sondazh nga më të mëdhenj dhe nga më të strukturuarit që bëhet në Europë. Shqipëria ka qenë vetëm një herë pjesë e këtij sondazhi në 2006, nëse zgaboj. Dhe këtë vit rikthehet pjesë e sondazhit dhe është diçka e rëndësishme, sepse matjet dhe dhënat që do dalin nga ky sondazh, me qëra fjala puna në terren, ose sa ka mbaruar, ose është duke mbaruar, kanë qenë 45 persona që kanë shkuar në qytete të ndryshme të Shqipërisë, dhe që kanë bërë këto sondazhe që zgjasin në mbi një orë me mbi 1000 qytetarë të Shqipërisë. Kështu që është sondazh goxha i strukturuar, goxha i thellë, goxha i përhapur dhe drejt goxha përfaqësues, dhe puna në terren bëhet nga Instati. Tema për cilën do flasim sot është në lidhje me sondazhin apo me vëzhgimin, sepse sondazhi ka pak le të themi konotacion që përdoret përgjithsisht tek matja e perceptimeve në lidhje me zgjedhjet, me le të themi sjellje politike. Ndërkohë kur flitet për survey, që është përdoret më shumë fusha të ndryshme. Jam përpjekur që shëmbullit apo ilustrimin ta bëjnë lidhje me European Social Survey. Pra edhe pyetjet i ka marrë nga pyetësori i European Social Survey. Do flasim për qëllimin e pyetësorit, atë vëzhgimit apo sondazhit, se si dizajnohet një sondazh, instrumentat, dizajnimi instrumentave, sepse edhe këto janë të rëndësishëm, testimin, mbledhjet e dhënave, analizimin dhe raportimin.